Ti. Do doja të gjithë djemtë me përjashtim të Kellit dhe Valbonën të vendosur me kurriz nga video walli sepse është momenti i eliminimit. Hajde Bona, hajde inshallah. Hajde Bona. Bona E kupton Jozi nuk the asgjë. Jo, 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 e kupton ti, e kupton ti. Nuk është argument. E kupton, jam super argument, se po dhe mu përveç se deshe të nxjerrje, deshe të nxjerrje. Presim zarfin në studio. As pak, zero për zotin, zero, edhe s'e kam prit kurrë nga ti. Bravo Gerta Gixhari, je njëshe. Nëse, çdo si të ndodhë. Nëse Atëherë në televotim ti mos u mërzit, ishin se ne bashkëjetojmë. Laerti dhe Valbona, Viserlo, Unë jam open mind. Shkëlzeni, Gjesti, Jozi dhe Aldo. Banori që lë sonte shtëpinë e Big Brother është Shkëlzeni. Shkëlzen, më vjen keq. Urime të tjerëve. Shkëlzen të pres në studio. Kisha frikën sot, thash. Prit, prit, na e dorën mirë më së Na përqafoj Eglin, kur dalësh. Përqafoj Dresdenir. Shihemi jashtë. Ta thash. Një më i miri dhe më i mirë. Luki. Një fantastik. Jo, na prit për na prit për do të mos. Patjetër, patjetër. Për zotin vdikja fare. Po qevi që ta. Kush ka ngelur këtu? Këme. Qimi. Leja ne, leja ne si kam shkoj. Dogi. Apet je kon një ftyrsh, baba. Ta ha zemër. Besom. Normal, bo. Një ftyrë, një ftyrë dhe, një ftyrë dhe. Ne këtu i kena ka dy ftyra, baba. Një ftyrë dhe në dhe, bro. Dogi, respekt pa fund. Mano. Suksese. Po ja ciki. Ka qenë shumë të mirë, shumë i lumtur që ju kam jo. Zeni. Okej, mbyllim lidhjen me shtëpinë, ndërkohë që Shkëlzeni na bashkohet në studio vetëm pas pak, do të kemi një zinxhir surprizë për ta dhe nominime. Qëndroni me ne, mos u largoni nga Top Channel.